Bekzim Hisan nga sot do të qëndrojë në burg e do të përballet me drejtësinë me akuzën e rëmbimit e trafikimit të fëmijëve, ndërsa hetimet në dosjen e fëmijës me iniciale AF të rëmbyer me qëllim trafikimi, si dhe dyshimet që e lidhin 20 vjeçarin me zhdukjen e Blona Matës, i kanë kaluar prokurisë së krimeve të rënda të kryeqytetit. A një report ka siguruar fotot ekskluzive të rëmbyesit të fëmijës me iniciale AF në kukës Bekzim Hisës, i cili, siç e shihni në këto foto, pozoni benduar her me armë Kalashnikov e her i maskuar. Po sot, mamaja Bleona Matës ka thënë për a një report se me kohë ka deponuar në polici për lidhjet e qamiles me Bekzimin, por vetëm tani këto të dhëna po hetohen seriozisht. Ashtë një punë shumë e ditur e përgatitur nga ana qamiles dhe e Bekzimit. Arë gjithë shka një grup mister që nuk kish nevoja që të zjate ka shumë 3 vite radhazi, për dirësa Qamilja ka qenë autor në gjarës dhe bashkëfratar jonë për balë fshatit të rgjet. Unë e kam thanë që në fillim për zhdukjen e Blonë, se rruga që u zhduk Blona në malin e pikëllimës të lidhte me Kosovën, ka qenë rruga më dritë që të lidhte me Kosovën. E ka thirur Qamilja ta. Në rastin kur 5 vajza shoqëronin baktit për në malin e pikullimës, në bas 5 minutave i ka shoqëruar Bekzimin në malin. Pa ato persona që kanë marrë guxim të rëmben vajzën time, ju lutem ta kthejnë ata shëndosh e mirë pra një nane, se 3 vjet të të mungojnë një fëmijë është një gjën katastrofike. Policia tash e ka marrë shumë me hof kur u zbashë qeshtë e 8 vjeqarit nga fëqinja ti, tani e ka marrë bashpunën ashtu si që duhet. Unë ju bajnë thirë e drejtësis, organeve kompetent, gjykatës lartë, krime veteranda, policisë ku si nga sekondi në sekond të zbardhin qeshtë e Blonës nga ana Bekzimit dhe Qamiles. Unë ju rësë që nanë të punohet shumë me drejtësi për çështjen e Blonë, sepse ato janë autorë që e zhdukën Blonën. Studimet e Bekzimisës të kryera në Kosovë për infermieri si dhe lidhja me vllajën e tij, cili jeton në Prizren, kanë bërë që prokuroria të nisë me marrjen e pyetje edhe të kushërirës së largët të Blonës, Qamile Matës, si një ndër personat që mund të hedhë dritë mbi ngjarjen, pasi Qamilja ka patur njohje të mëparshme me Bekzimin.